Hadi atıyor filmi ciddi. Jemand kommt und jetzt wundert von mir. Kann hier mal ein Glas hin oder von der Sputnik nicht? Ist das die Malinger Sieber? Se regon na gim badan je ada mi ba me harçe po me harçe ke firma film spaja zaimi se nafta film banale nuk e kan bota at punë se kishin për të bëja fa jafti këtë inxhinier dhe ati përfaqësuesi të firmës po tjetër 1600 meta pasi lloj harçe pasi lloj hekura kjo është shmenduri jafti aktivitetet tonë se nuk merr masa unë baj një vetë gjynës tonë se si punë ke kjo firmë nuk kam pa një herë një inxhinier shqiptar një përfaqësues shtetit tonë, mami ku në lupë, shanë firma shkjo, ku shanë punimin për bëjnë të. Së këna bëjnë për të jesë, vje grubi gaqë më dhe këzë paragamit, dhe të marrën e më hundë më rapa, në ndjerën e për jafti. Ka pas herë tjera incidente? Ka pas edhe herë tjera, ka pas një një nga gjegjini, për fatë pështëj, ka pas edhe një tjetër, ka 6 mujë, 6 me hekra në gamë, edhe raportin se kanë paguë, fakte, se kanë paguë së raportin.